vagabonds are the best. Odlični. Grupet nuk kanë munguar në Tusik e Vales dhe një tillë po bëhet gati që të tregoj më të mirën e tyre. Ata kanë bërë një premtim shumë të fortë se u thyen histori. Nuk është aq e lehtë fakt hysh në histori, po se sa do ja dalin ata këto ta tregojnë në sken. Janë një grup që ka punuar shumë, një grup i cili ka marrë gjithmonë duar trokitje dhe prandaj ka arritur në gjysmën finale. Presim vagabondët. History. Ladies and gentlemen, I present you Vagabonds. And so am I. Wine your waist, wine your waist. Girl, wine up your body to me. Girl, shake it up your body, dig it down to me. Wine, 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 wine. It's me, Josh. I'm coming in. Abracadabra! Now I have the time of my life. No, I never felt like this before. Oi, put me down, man. Grupi
Vagabondo dhe dëshira e tyre për të hyrë në histori është motive pse janë në Tusik e Valës. Por unë do të jenë Duart Rokitje për atë e cili ka mundësuar gjithë shka. Duart Rokitje për Tan Bramën, koreografin e grupit Vagabondo dhe kokën e këtë grupe. Bravo! Radha juaj. Na hutuan. Grupi është shumë i mirë. Artua. O zot. Tamam, artua. Përgatitje fantastike, numër shumë i bukur, finalist me të dyja duart për mua kështu. Faleminderit. Kristin, Kristin. Pashe, kujtova se po thonë se Olta që boll me kaq deri këtu, jo më pas, kishte mundësi se ti të bësh Dancing with the Stars 5 vjet edhe mos i vlerësosh ta, s'ka mundësi po. Ishi fantastik, kam një ngritje edhe më të madhe artistike nga javë në javë, kuptohet. Janë nga grupet më modern që ke gjithmonë qejf ti shikosh. Kam shumë respekt për drejtuesin e tyre, mikun tim vjetër Tan Bramën. Faleminderit. Dhe jam shumë i sigurt për fjallën që po them që këta edhe në finale do jenë edhe më mirë se sa sot. Jemi kurios. Edhe më jam kurios për të edhe më bravo që na. Për mua, çfarë do lloj numri të sillni në finale, ju në çdo prezantim tuaj keni qenë realisht finalist. Unë do jepja një sugjerim. Tusik e Valës vërtet le të shërbej si një dritare jo thjesht për të zvëlluar talente, po ky grup është kaq i bukur se ka brenda gjithë elementet jo thjesht të kërcimit, por të argëtimit, mënyra se si është ndërtuar muzika dhe lëvizjet që me patjetër e lidhin spektatorin jashtëzakonisht. Dhe unë do thoshja si drejtues i grupit që je, mos për to të shkruash një A4 dhe ta drejtosh në të gjitha bashkitë ku ka breakdet. Dhe argëtoni njerëzit se jeni një grup super europian, super modern, të shkëlqyer, të bukur, çfarë nuk jeni. Bravo! Dikena? Unë e ndjeva veten në publik, do të thënë sigurisht janë një spektakël që po e shijoja. Ai Oltës, dhe kjo ajo është tamam si ne si spektatori thash. Betore, u dëgjuam duke. Normalisht unë e kam shijuar, kjo është një nga arsyet që unë e kam shijuar pozicionin tim në këtë spektakël, sepse e kam ndier veten shumë të lirë për të shprehur si opinionin tim, por edhe për të reaguar vërtet kur unë shoh diçka fantastike siç ishit ti. Normalisht unë ndiem shumë e kënaqur dhe sidomos me performancën tuaj. Më dha një alegri, e shijova shumë dhe mezi po pres finalen. Por, më duhet t'jap dhe votat e publikut, janë dy votat të flota për ju! Bravo! Suksese! Bravo, bravo dhe në finale, jep një maksimumin tua. Jemi kurios, shojmë që farë do të bëni, suksese! Përshëndetje, jë Magon Ngoshi, edhe vi këtu për gjithëm finalen e Tusik e Valësit me magji, edhe me iluzione. Edhe kom njësit të ashtë para se me dollë, të ashtë e kom rendinon, i kom dë njësit përzime në barkë, bërë si flutra në barkë me posë, edhe kom po më vjenë interesant që shkom e dollë aty, edhe me u përbalu jo vetë me jurin, po me një publik tërë që është të në sol, po edhe në bërë shtëpia që po në ashohen. Kosova nga ka sjell një talent, më themi, pa frikë, i cili nga ka lënë pa fjalë të gjithve, për mes lojrave të ti të shpejtësis, por jo vetë në shpejtësie, shpesherë ato janë shumë diskutueshme për mënyrën si realizohen. Mësë shumë ti gjatë shfaqeve të ti, a i ka përdorë letrat, por të shojmë se shfarë do të përdorë në këtë natë gjusën finale. A i është Agoni dhe vjen nga Kosova. Përshëndetje gjithëve, po shpresoj se po kaloni mirë, juria besoj se po kaloni mirë me këto performansa, po ma e rëndësishme, publiku, a po kaloni mirë sër? Shto që? Për këtë performansë sot me, po du me hi ma thellë, se gjatë dy performansave që i kumboj i ratë i kalume, i kumboj truke jurisë, ma ofër, kështu që tashë,
po du me hit më fell te jo, te publika, po edhe te njerëzit që po na shikojnë tash në për ekranet tona. Në ekranin mbrapa me e, në ekranin e madh, shihet gjithçka si çka po bëj këtu në skin. Që edhe jo, me përcjell edhe me u kon pjesë e trukut. Së pari, du me fillu me këtë kutin, që du atë ja tregoj kamerës, ta shoh kamera këtë kutin, që është e zbras, pastaj do vazhdoj me vikenën, Kristi, Olta, edhe Agron, si kryetar... Rego dhe mua, më të shofë dhe... Kryetar. Okej. Si kryetar i juris. Vetëm për e marë, edhe për e marë këtë kutin, edhe për e mbyll, për e mbylli, njërën sa ma zakonshme. Edhe ja mundën të mbash në dorë, edhe si bebe, si herën e kaluar, herën e parë. Si bebe e këshu. Okej. Kjo ke vetëm për fillim, është një mbëlsirë për fund. Por tash, fillojnë a kështëm. Dua që të më përcjell një muas për një eksperiment vogël. A mundën e të e përfshjeli urin, gjithë me i bo durët kështë, për balë, gjithë. Edhe në për publik, edhe në për urin e publikët, gjithë duartë kështë, ku gishtat e mlej janë sipër nga tavani. Edhe pas sa i rotulloni duartë që gishtat e mlej të jenë ka dyshe meja. Edhe pasaj bashkojnë një shuplakat edhe lidh një gishtat me zveti. Kështu, duke i lidhur gishtat me zveti, lidhi gishtat me zveti. Edhe kështu, lidhi, duke i lidhur, tani do e bëni kështu. Shikoni, pra tani, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nuk e di qëfar eksperimenti është, po kalujna në disa eksperimenti tjera. Ti e lëvizemi. Ha, e bëra. Olta e bëri. A me bëra dhunë. Bravo, bravo, bravo. Edhe tash po kalujme një eksperiment tjetër me letra, okej. Okej. Tash po kalujme një eksperiment tjetër. Nuk e vizesh edhe... Kristi. Ti po bën zumba. Më qaka, e bëra, jo. Tani, ka të bëjmë, është e kam këtu një paku me letra ndorë. Edhe do shkoj kështu, do afrojmë afër kamerës këtu që e kam nanën time, ndërsa ju do të qeni në ekranin, sepse qa do bëjt tani edhe ju që jeni në për shtëpi duke në akqyrur, do shkoj e kam pakon këtu, andaj ju mundoni të asheni një letër duke shkuar kështu në pako, por mos e shikoni treshin, se është shumë dijet ajo i trik, kështu që kur bëj kështu, mundoni të asheni një letër. E di që do tjetë pak se e vështirë, po mundoni të asheni një letër. A e pat një? Ta. Okej, mbajni, mos i tregoni kërkujt, vetë mbajni me zveti. Mbajni me ndjet e juja. Êshtë interesante si letrat mund të largohen prej një vendi dhe të shkojnë vendin tjetër. E kam tregua edhe një edicionin e kaluar. Andaj, letrat që i keni parë është larguar nga kjo pako. Po më besën e ndështa. Kristi, kur të kam afruar, së të kam prej kur fare, apo jo? Absolutisht, jo. Bëj be, sigurisht jo. Jo, jo, absolutisht. As një prejke. A mundesh të të shikosh në që... Që pa duro ti? A mund të shikosh në gjepin e setrës, se qëfar ke? U të shikohet e? Në të gjepin e qaketës. Tu, brënda, apo ja? Tu, po, aty. Të lasht letra që është aty? Ja. Ta tregoj. Tregoje. E i burri, e i burri. Kjeri, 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 kjeri. E dhe, gjitha të kam. Asderi që i keni parë ju. Sa bukim e. Edhe ju në për shtëpje e keni parë, besoj. Edhe tani. Ska mundësi. Ku ishe me agonin të i që parë? U prekëm i qikë edhe më preku. Ku ishe me këtu ishe? Po vazhdoj, në trukën e fundit. Ky është vërtet. Mbaja atë letër kujtim, si erën e kaluar. Nuk e thot ma, ja. Ti, more djallë, ti, se shkje diska, ti po. Kur ma fute këtu, më vla? A shumë ma beti. Edhe tani, duat shkoj në një truk tjetër, që e përfshi një letër prej 52 letrave totalit që i ka një pako. Por, kush e përfaqëson më mirë publikun, se sa vikena jo në dashur. A, shto. Vikena është edhe përfaqësuese e publikut, njëri ja e publikut, kështu që Vikena, dua që ta zgjallësh një letër
çfarë dë që e përvatëson publikën ose ta marr apo më rreu se thuaj ose çka dë. Treshin pasi. Po. Treshin pasi. Publiku jonë është. Shiko, shiko. Ku? Po, mirë, nuk e gjeta asen aty. A dëshiron ta ndrosh? Ë? A dëshiron ta ndrosh para? Është as publiku, mirë e ka, po s'po e gjej asen. Ja, cëllën as dëshiron. Publik as se ka. Cëllën as. Cëllën as dëshiron. Asin maç. Asin maç, hajtë, për e prish. Asin maç, ja. Me zi e kemi. Pako, ja. Ndësh asin spathi me thënë drejtën. Asin spathi e dëshiron? Se duhet bëja të që dhe? Asin spathi, asin spathi. Në matë. Ok, shikoj, e për asin spathi që kemë dhesa, po. Po shikoj, ndërsh ta mund të gjej asin spathi duke e prej pakon edhe duke ja qëluar saktisht. Të lasht e ja? Asin spathi. Shikoj. Wow. Mere asin, edhe shikoj, dhe marrë të treshen. Shiko, mere edhe në nënshkruaje, që djetë letra më e veçant në tërë botën. Mere edhe në nënshkruaje, që normalisht dhe ta shes në internet. Okej, që më qiko, jo, mëse mshel, të u shkruje pin kodin e kartelis bankare, mësish. Vetëm po bëja i gare, se vetë se e di. Okej. Shiko, shiko, ma jep... Markerin, që është permanent, edhe letra nuk mund të fshjet, ja. Tja të regojnë edhe kamerës, që është letra me nënshkrim. është me nënshkrim të Krista. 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 Goca. Ja. Bajza. Rnof. Shiko, po e marrë, edhe tani do themi stop, që ti kur të ku të thua stop, do e fusë të shatë i brenda. Po, ok, po. Po shiko, thua i stop? Stop. Ok, pute, edhe tjera në bi. Shiko, qka do bëjmë tani, publiku këtu vlenë mësë shumëti, sepse është ambicios, gjithë mund me ndë një pare. Edhe kur të fusim si njerës normal, ju gjithë mund duhet me ndë një si të parët. A di si ndodhë kjo? Duke i kërcitur gishtat. Kërcit i gishtat, shiko, nuk është letra e para, po kërti kër i kërcet gishtat, dhe letra e para, me nënshkrim. Shiko, Krista me nënshkrim, ja. Ndo është ta pëmë dyshoni, kështu që po e marë asin me Krista, prej tubën në mes. Po. Tjera cipë. Okej. Kërse ti kishtë? Shikaj letrën e parë. Po. Ska shantë. Wooo! Jo, jo, jo. Për i shikja, e kisha këtu tërko, në? Kështu ju përfaqësën vikena mësë mirë. Por shiko, vetëm vikena e përfaqësën mësë mirë publikën. Për shambull, nëse marëm Kristen, edhe shiko, dhe marëm, edhe dhe fusim të pra dikon nga mesi. Apo eshe? Edhe këtë dikon nga mesi. Shiko, do e tjetë letra e 20-22. Shiko, Kristi, kërcit i gishtat? Kur ti i kërcet, nuk del. Del brejtisht. Kërcit i gishtat, Olta? Ti kur i kërcet, nuk del. Del asin maqë që e kemi përmendur me edhe. Por shiko, bikina kërcit i gishtat? Ti kur i kërcet, del. Del Krista! Por shiko! Juve publikut ka disa që nuk ju lojnë tjenit parë. Nuk ju lejojnë me asë një kusht, dhe qa bëjnë me Krisën, e marrin edhe e shkelin. Jo! Por shiko, kërcit i gishtat? Po! Kur i kërcet gishtat, del Krista e para. Dhe letra që është nën këmte mija nuk është asi me Krisën, se përta është letra më e veçan në botë. Dhe shiko, shiko, shiko. Ende nuk ka përfunduar. Tani që ka do bëjmë, është do ju të regoj paka shumë sekretin se si ndollë. Qiko, nëse e marëm pra, Kristen, edhe do e bëjmë kështu. Do e lejmë, që ka bëjmë ne, do e lejmë gjithmonë më përpara, edhe do e të regojmë Kristen si një letër gjithmonë veçanda. Po kuptana, po e shenë në shkrimin e Kristës? Po, po. Krista, të do mami shumë. Edhe unë. Qiko, putë e në mes? Ta marë dhe ta fut, ta fut, shty. Jo, s'del. Nuk më përgjitë, po sërshë e imi, a kuptohet. Ha, shishi! Waaaaa! Shikoj ta më nguj, uee! Shikoj! Qa kuj e vrede? Wow! Por ju publik, ndodhë që tjeni pak të breshtë. Ndodhë që tjeni pak të breshtë, edhe që ju lakoj dikush. Nëse ju lakon dikush, ju e shini se jeni të lakuar, të thyër në mes të pako, si njerës normal. Por nga një herë, ju duhet jeni të fortë, që prapë se prapë edhe të thyër. Dhe një të pare. Wow, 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 wow. Jam pa fjallë.
jam tim komplet pa fjalë. Uha, mirë, mirë. Ti po fjalë po po flet, po ne mirë po. Tani. E kemi një ambëlsirë. E kemi lënë ambëlsirën për fund, apo jo? Po. E kemi lënë agronin. Agron? Po. Te i kem bajtur kutin prej fillimit. Edhe s'tu kam afruar fare sepse vetëm me ju të tre kam përfarë. Do është e vërtetën. Por shiko, qa do bëjmë tani, është edhe kamera duke fokusuar pra atë kutin. Që që a ka mundësi, atë kuti, ta marrësh edhe ta hapësh nga dalje. Edhe t'ja tregosh kamerës si qka ka mrena. Tregoja kamerës si qka ka mrena. Qka ka mrena? Shikoj, tregoja kamerës, tregoja kamerës. Tregoja kamerës. Jo, jo, është një letër, është një letër, është një letër. Është një letër. Ose që është Krista? Nuk e di, por shikoj, bëje dorën kështë, bëje dorën a grën kështë. Shikoj, do e bëjmë kështë, do e mbash, edhe shikoj, do e marrësh një letër. Shikoj e si cëla është? Po, moj. E janë sa konshme. Jo! Bravo! Jo! Janë pa fjallë! Jo! Jo, shkrimi i, bo! I qëto atë teme... Jam komplet pa fjallë. Andaj, e bërë atër këtë performansë. Duke filluar me të gjithë nga fillimi e deri në fund për treguar sepse publiku është një dhurat për neve. Andaj, duhet ta qmojmë si ata që vlenë mësë shumëtin në këtë spektakl. Mbaje si dhurat. Zemër, faleminderit, çfarë emocioni. Wow! Bravo! Bravo! Ky ishte... Guardokitjet shkojnë për Agon, Gashin, për mjeshtrin e shpejtësis dhe lojrave që për minuta të tëra nga përfshiu me ato që bërë në Tusik e Valjas. Nuk e disë shfar ka për thënë... Nuk e disë shfar ka për thënë juria, po... Jo, jo, kam përshë një kam thënë. Ky Agon, shumë shpejt do bëhet Agron. A jetë Agon, moshke. Do bëhet pra... Agoni do jetë në finalen e Tusik e Valjas? U i thash Agron, ti thua Agon akoma. Po, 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 Hello. Hey, baby. How are you? Hey, Mirti. Yeah, I'm good. What you up to? Yeah, it's just interesting. Po futem të bëj një dush. Oh, really? Po, jam vetëm. Patë një ditë shumë të ngarkuar në punë dhe jam shumë e lodhur. I can help you relax. Zemër, kam nevojë të shihemi. Më duhet të takoj patjetër. Yeah. I need to see you too. Jo, jo. Dua me të vërtetë të takohemi pasi kam diçka shumë të rëndësishme të them. What's up? Unë kam gjeshtë atë zënë. Kartokitja është gjitha për Antonio Popaj, falemderit që u rikteve sërrisht në Shqipëri.
Por do ta përcjellim nga Shqipëria jo vetëm këtë herë. Unë këtë po mendoja që të japim fund vuajtjeve të gocave duke rile i lënë Antonio shtatësa. Të rrisi fëmijën. Nuk po heftoj. Nuk po heftoj më të na vi në finale. Faleminderit, je shumë simpatik, je shumë simpatik. Faleminderit që të kishim pjesë e këtij spektakli. Na dhe atmosferë, na dhe show shumë i këndshëm. Po. Ngazmor. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kështu duktë. Unë që sa kam njohur Antonion dhe bëmat e ti, me thonë drejtën, i kam shqyër syt ditë për ditë dhe nuk e kam arritur dot atë që ke bërë ti. Do të godas dikush më pa kokë, Kristi. Duhet në shtatë zanë. Vërdet e unë që pa mamë. Antonio, në thuaj diçka, në thuaj diçka shumë shkurt. Si të ndodhi kjo çështje e fëmijës? Ja, po më kështë qëndrimi, Vikena. Nuk ka. Pa fjallë. Êshtë imazh artist. Si ndodhi? Well, I was very happy about it, as far as dancing. Isha shumë e lumtur që ajo ishte shtatë zanë, prandaj po kërceja dhe e shpreha lumturinë time. Mos të mi detaje, jo ngeli me të parë na jo. Ja, ja, ashtë një. Lërë nani se s'fë e pjesim. Kena. Falemderi, falemderi, duar të rëkit je madhe nga ne. Thank you very much. Falemderi. Falemderi, Antonio. Hi, jam shumë emocionuar. Me zi po presim të futemi. Motra nuk është këtu sepse është akoma më shumë emocionuar dhe kemi një performancë shumë të bukur, ashtu na duket neve, se kemi krijuar vetë edhe të gjitha elementët përbërës të performancës janë të krijuara postafat për spektaklin. Gjëja më e bukur që mund ndodhe në një skenë është kur bashkohen numrat e akrobacisë me zjarrin dhe e gjitha kjo kur i shtohet lëvizjeve që ndodhin në ajër. Shoin.
E gjithë duart rokitja është për Claudio dhe Erën. Bravo! Bravo! Një duart rokitje. Njëz e ti i pari edhe gjithë në mërë. Goni e dyti. Unë ja të marrë flakë, jam flaka, flaka. Bravo, goca, jeni finaliste. Sa bukur. Mirë se vini. Fantastike, bravo! Po, po, po. Po. Po, po, po. Po, e të flasin qunat. Qunat, jo ka i goja fare. Ke qefti shosh, ke qefti vërsosh, ke qefti gjithmon t'i shosh. Ke qef, ke qef. Ke qef, ta ka qefi. Ke qef, ke qef. Ke qef, ke qef. Vikena, ke qef. Ua, shumë, unë po. E, në fakt. Kemi lën pa fjallë. Jo, ka një kontradikt artistike, ta themi, parasysh se performanta juaj është e përzier dhe me element të tjerë, në të cilën të shikosh aftësinë tuaj profesionale, sportive, por apo të ndjekë sharmin tuaj. Të dyja bashkë, pra? Pra ndaj thash ke qef, ty shikosh, bravo. Faleminderit. Lumt. Bravo dhe mami, ja. Claudia, Claudia dhe Era, na i futët në shërë, na i futët në shërë. Këtë rrëva pak më kënë qimë. I kena publiku si ka votuar? 100%, 2 votat të nota. 100%. Bravo, vajza. Shumë falenderit, shumë falenderit, do shihemi në finale. Bravo, goca, ju lumë. Bravo. Shumë falenderit. Sa të pra jenimi. Jemi pa fjallë. Ishte, unë kam shumë vite që dalë në skenat të ndryshme, po si kjo skenë nuk kam parë ndo njerë. A që më te për kur ke një juri profesioniste për balë që pret me angthë vlerësimin, është shumë emocionuse. Edhe provohet ndoshta një herë njetë. Më të rakatë ma dhinje në flogëve. Ta mam një emocion që përjetojt një herë në jetë. Zdi që atëve. Në fakt, me zi e kemi pritur një spektakl që ka të bëj me talentat. Edhe me zi e pritëm që të merë një pjesë, ishim të para që u registruam. Shumë faleminderit, tu si ke vales! Ai është, pa diskutim, një ndër personazhet më të veçantë, sikur se edhe vete personifikoje atë që bënë, jetë tingullit për mes lëvizjeve, gjë që nuk është shumë e letë në fakt. Quhet Boban Anastasi dhe ka zgjedhur gjithashtu që t'i jap edhe jetë metaforës që u tha për të. Metaforës e a i ngjante një dirigentit. Shohim se sa e ka dalë. Thank you.
You know our love would be tragic. So you don't pay it, don't pay it. No mind, mind. We live in our lies. Hey, hey, you're my favorite kind of night. Përfundon kështu Boban Anastasi me një nga kolonat zanore më të famshme të rekove të fundit të 50 Shades of Grey nga The Weeknd, por... Super, fantastike. Kam përshtypjen që tani është... Po nuk ka. Po ja përpjekur unë... Nuk... Radha i Ris. Nuk del, nuk del. Po ti piano si bie? Jo, nuk i bie si instrumenti. Lutem soje. Nuk do bësh pianisti klasik për të luajtur ba, bramsa, ku di unë, por mësoj sepse do të ndihmoj ty në performancat e tjera artistike që mund të kesh për te tu si ke valë se ti vlen aq shumë mërçun sa s'ka ku të shkosh. Shumë faleminderit. Pianistët profesionistë, pianistët profesionistë. Do të kishin zili atë. Punojnë ato elasticitet. Wow! Pa fjalë. Unë ta kam cilësuar edhe në performancën tënde të parë këtë veçanti që ke, për kuptohet individualitetin e gjymtyrve, të gishtarave, kupton. Profesionistët në piano punojnë shumë vjet që të pikërisht arrin këtë pavarësi nga njëri tjetri, por ti që ke natyrale je kaq elegant, mua m'pëlqen shumë. Pastaj ke atë që thuhet çdo artisti ke ndjeshmëri dhe muzikalitetin e lindur. Por mua je artist i madh. Doja në fakt jam shumë kurioz të dëgjoj mendimin e Oltës, si një producente prej shumë vitesh tashmë dhe që ka një sy kritik sa i takon talenteve. Në këtë rast unë me kënaqësi Bobanin Doria ta shikoja kështu me orë të tëra dhe kënaqesh duke e parë pafund. Edhe unë më lajmëro. Është po më lajmëro. Shumë faleminderit. Koni. Shumë i mirë. Por në qoftë se në qoftë do të dëgjoj një këshill timen artistikisht. Asnjëherë mos e ngop publikun. Ka një sens masën loj. Do të thoshja, në momentin kur mbarove dirigentin, për mua ishte plot. E le vulën aty. Ai është në garë, ës duhet haruar. Urdhëro? Ai është në garë. Është në garë dhe i vuri pikën atë. Ai vetëm e gishtat sot ishte magjik. Ai është një performancë klasike në një spektakël të caktuar. Ai është ai po konkuron, basa unë kshu e shoh. Mirë, ti flet në emër të popullit, unë flas në emër të tij. Jo, unë flas në emër të Vikenës, dhe që unë kam 20 vjet gjithashtu në skenë. Në këtë sens po flisja dhe unë 20. Po flasim për, më flas. Po jo, pra në sensi tani po flas jo në emër të popullit, po po flas si artiste. Si Vikenë, unë do thosha që ka një kohë të plot. Domethënë për mua ishte shumë, bëri shumë. Shumë bukur, magjik, i shkëlqyer, nuk kanë çfarë të them, por për mua në minutazh të dyja numrat për mua ishin shumë për ty në prezencë, për mua e plotësove që në momentin e parë i vure vulën që janë finale dhe i e shkëlqyer. Kjo është mendimi i gomës.
Dhe ne prandaj në këtë produksion me Ziu kemi zgjedhur kaq natyra të ndryshme me njëri tjetrin që nuk do isha me fizikë të tjetër e ka natyrale. Ai ka punuar. Ai ka punuar me gishtat, se ka natyrë. Domethënë me gishtat me ka gjithsesi të prejuar. Ato po ka ai. Ti ke nga natyra i ta krijuar. Moditeti po të madh. Kordon po nuk e kisha nga nëna, u sa do të punoj unë. Ajo është krejt duhet të qëndroj. Ajo ka natyrale elasticitetin e gishtave dhe me këtë e fiton gjitha të pikrën duke se ka punuar. Olta, e përdor mjaft mirë. Dhe përcjellësh dhe ta mirpresësh në finale? Po. Ta mirpresësh. Dy vota të plota. Të plota. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mirat. Të them të drejtën, nuk e prisja që mund të shkoja në finale, por me sa duket, i pëlqeva shumë jurist, ashtu si dhe publikut, me qenë se mora dy votat të plota, do doja t'i falenderoja shumë, shumë të gjitha ata të jurist. Shumë shumë falenderoj për këtë spektakël. Ka përfunduar kështu edhe kjo natë e dytë gjysmë finale, jemi shumë gati për t'ju mikpritur gjithve në natën finale. Natën finale të 17 qershorit, aty ku do të përcaktohet dhe fituesi i madh i këtij edicioni të parë të Tusik e Vales Albania. Kush do t'i dha hiq do të fitojë. Ju që na ndiqni keni një rol vendimtar për të përcaktuar më të mirë që do të shkojnë dhe që do të mbeten sa më lart në finale për të lënë më pas edhe vendimin anëtarëve tanë të jurisë. Kështu që na ndiqni në finalen e madhe dhe mos humbisni asgjë të mërkurën tjetër në orën 21 këtu në Vision Plus. Natën e mirë.